Het Joain Amar, me thon gjallin bar. Sa e zohën në mëngjes, mamin thot o djele shpres. Me Joain Amar, me thon gjallin bar. Sa e zohën në mëngjes, babin son të marr abdes. Me Joain Amar, me thon gjallin bar. Sa e zohën në mëngjes, mamin thot o djele shpres. Nënë, nënë, ku je? Ja të jam, Amar, sa po mora abdes, tani e fshi abdesin. Nën, pse nuk më thire edhe mua të të sho si më rabdes? Amar, eja birë, shikom mua. Unë duhet të fali namazin akshamit, por nuk kam abdes. Baba, a duhet të kena abdes kur falena? Po, Amar. Pa tjetër është. Po, nëse falemi pa abdes. Allahu nuk e pranon namazin nëse nuk kemi abdes. Pse? Feja islame i kushton shumë rëndësi i pastërtis, sa që profeti a.s. ka thënë pastërtia është gjysma e besimit. A bëm vetëm duar t'i lajmë dhe të falemi? Duart duhet të lahen, por lahen edhe pjesë të caktuara të trupit. Besimtari çdo herë duhet të jetë i pastërt, e posaçërisht kur fal namaz, ai atëherë bisedon me Allahun, andaj duhet të jemi të pastër kur bisedojmë me Allahun. Baba, a mundet të thonë të marr abdes bashkë me ti? Po, biri im, së pari shikon mua, pastaj do bësh edhe ti. Mirë mërëma, selam për ju, si jeni? Aleikum selam, mirë se na erdhët, mirë, elhamdulillah, ju si jeni? Faleminderit, mirë jena. Rona, unë sot do të mësoj si të marr abdes. Sa bukur, edhe mua më ka mësuar baba im abdesin. Eja Rona, bashk të shohim babin tim si merr abdes. Së pari unë do marr abdes, ju vetëm do të më shikoni. Unë nuk guxoj të flas për deri sa marr abdes. Në rregull. Në rregull. Vetëm kaq? Po, kaq është. Në rregull. Feja jonë është feja e lehtë. Nuk na e vështirëson, por na e lehtëson situatën. Po juve, kush ju mësoi të merrni abdes? Mua më ka mësuar gjyshi dhe gjyshja. Po ti nënë, kush të mësoi? Mua më ka mësuar nëna ime. Sa bukur. E gjyshëri tuaj, kush i ka mësuar të marrin abdes? Ne marrim abdes, ashtu sikur ka marr abdes pejgamberi ynë. E pejgamberin, kush e ka mësuar? Abdesi përmendet në Kur'an, pra Allahu në ka sqaruar se çka duhet të pastrojmë para namazit, kurse Muhammedi a.s. e ka praktikuar në jetën e tij për çdo ditë, dhe kështu janë mësuar gjenerata dhe gjenerata pas ti. Abdesi është shumë i dobishëm edhe si pas medicinës, sepse kur pastrohena, ruajmë shëndetin ton. Po si ndodhë kjo? Amar, ne me duar prekim gjithë shka, për shembul prekim ushqime të ndryshme, prekim ullëse, veshje,
lojra të ndryshme, macen apo qendjin, apo ndo një kafsh tjetër, derisa e prekim, edhe topin apo bishikletën, do me thënë, duart ndoten mosu shumëti, kurse ne marim abdes shpesh herë në dit, apo? Kushti nga ju të më thot, sa herë në dit marim abdes? 5 herë. Ku e dish këtë? Nga se 5 herë në dit falemi. Sa i shkaft jama? Po thonjet? Besimtari i pastër duhet të paktën një herë në javë të presë thonjat. Unë i kam thojt të preda. Prandaj është e preferuar të lahen 3 herë. Sa bukur do laheshin duart si kur të fërkohen 3 herë dhe nuk do të ngelej pa pastërti në duart, po asë në thonjat. Shiko, Amar, sa të pastra e kam duart. Ti e shumë e pastër, ti i pastron duart shumë shpesh. Ne, abdes, i lajmë pjesët e trupit, që mësë shumë ti kam prekje jashtë, për shembul, duart, këmbët, fytyra, e të tjerë. Pra, abdesi i pastron pjesët e trupit që prekin mësë shumë ti pa pastërsit. Samira, që pastrojmë. Pra, abdesi na pastron neve. E janë i më shikoni kur do marë abdes? Kush edin, qka lahet së pari në abdes? Amar, urdhra? Së pari lajmë duart. Masha Allah, masha Allah. Qka lajmë nga tri herë? Kush edin? Urdhra, Rona? Lajmë duart tre herë. Gojen, hundën dhe krahët nga tre herë. Të lumë të Rona, mash Allah. Deri ku lahën krahët, kush e di? Po, Amar? Krahët ti lajmë deri në bëryl. Qfar lajmë deri në bikoc, kush e din këte? Po, Rona? Këmbën e djast dhe këmbën e majt. Elhamdulillah, sa fejë të pastër kemi ne, sa që 5 herë në dit kërkon të jemi kështu të pastër. Ne kemi edhe fëmijë shumë inteligjent, sa të mirë që i kemi. Me quajnë Amar, me thonë djalin Bar, sa e zohën në mëngjes, mamin thot o djele shpres. Me quajnë Amar, me thonë gjallin bar, sa e zohën në mëngjes, babin son të marr abdes. Me quajnë Amar, me thonë gjallin bar, sa e zohën në mëngjes, mamin thot o djele shpres. Me quajnë Amar, me thonë gjallin bar, sa e zohën në mëngjes, babin son të marr abdes.